Përshëndetje, si jeni, mirë se erdhët. Merci. Shiko, para se të flas shoku im, desha një magnifik edhe një French bola, të lutem. Ama vllai, tash ty bën pordhë ty sa të solla të French tacos une. Çfarë po ndodh? Unë kështu flas për herë. Po vllai, e dim gjithë se je nga Lushnja, kështu që thjesht më jep një sugjerim këtu edhe procedojmë. Okej, në rregull. Po të marrësh mendimin tim, unë të merr një Zidane, se është shumë e mirë. Nëse Buffon keni kështu? Jo, na vjen keq, nuk kemi. Po kështu në Del Piero në gjë kështu jo, e? Po. Të lutem fale shokun tim katunar, se vetëm te Juventus e ka mendjen. Merr Zidanin që të thash unë. Jo. Okej, Zidane, Zidane. Bravo. Sa e mirë që qenë ka për zotin, e dija që do ishte super kjo magnifik. Edhe Zidani që e ka fantastik fare. Besoj se s'ka nevojë për futbollistë të tjerë. Po atë thash pra, do t'i marrësh mendjen e shokut tënd francez për herë. Unë mendoj që shoku im francez do të flasë si lushnjar dhe jo të bëj si francez. Por si bende ti jo burrë se s'tash gjë. Ha, pra, ha.